Ai, mendoj që do të kemi po të njëjtën gjë, pra status quo, Kushtetet e Bashkuara të Amerikës do të jenë ato që do të drejtojnë makinën e politikës në Ballkan, dhe ne shqiptarët jemi ata të cilët duhet marrim një vendim, pra jemi ata që duhet shikojmë cila është më për ne. Është më e mirë për ne që mos fundi, si thua, të kemi një Ballkan ku edhe me disa dhimbje, siç mund të jenë ato që do të mund të prezantoj presidenti Trump antë Richard Grenell, sepse besoj që Richard Grenell do të jetë ai personi i cili do të merret me politikën në Evropës juglindore. Pra do të pranojmë disa dhimbje me shkëmbime shtetërore, po më në fund do të kemi paqe në Ballkan, apo do të vazhdojmë këtë status quo duke mbajtur këto territore që kemi, duke mbajtur këtë politik lufte gati-gati në gjithë Ballkan me Serbinë, pra Kosova me Serbinë, dhe do të vazhdojmë këtë për një periudhë të pafundme. Siç thash, kjo do të jetë ajo, megjithatë përflitet se nga ana e presidentit Trump, Mike Pompeo do të jetë në qoftë se zgjidhet do të marrë pozicionin e zotit Blinken, pra do të jetë sekretar i jashtëm i shtetit, dhe në qoftë se Mike Pompeo merr këtë pozicion, Mike Pompeo është një war hawk, pra është një person i cili beson në politikat e vjetra të dominancës amerikane, beson në politikat e vjetra të fuqisë ushtarake amerikane, dhe nëse Mike Pompeo do të jetë sekretari i shtetit, besoj që do të kemi një Amerikë të angazhuar në Ballkan, dhe në Shqipëri. Dhe në Shqipëri përse jo, sepse në Shqipëri kemi një minorancë të një opozite në Iran dhe politika jashtë amerikane. Po, ka qenë, zoti Pompeo e ka vizituar Tiranën. Dhe për këtë arsye mendoj që zoti Pompeo dhe politika jashtë amerikane do tjetë më angazhuar me Shqipëri se sa me Kosovën flasë, sepse do tjenë të angazhuar për një regime change, një ndryshim regjimi në Iran, ku mbreti i Iranit ka ardhur, si thua, ka dalë në pamje të parë, tani po e nxjerr në pamje të parë, dhe po kërkojnë që të ndryshohet pomeni me mbretin e atëhershëm të Iranit. Dhe këto që janë në Shqipëri, pra këto forca që janë në Shqipëri, mendoj që do të kenë një rol për sa i përket ndryshimit të regjimeve në Iran. Po. Falni se kalova nga Kosova në Iran, po jam gjithashtu aty. Jo, është okay. Është okay, sepse linja logjike është goxha e fortë. Të falenderoj. Altin, të njëjtën pyetje edhe për ty. Si sheh ti çështjet e politikës në raport me Ballkanin, të dy politikanëve qendror që po sfidojnë njëri tjetrin?